Jam rënë kokë shpinës që ti po i analizoj këta shqiptarë. O, zoti botë, rahmet që i shikon këta. Qysh ma së vjen more, 36 seanca. Aty të shku, shko e ktheu. Llama, llama e ktheu. Po qysh more s'po vjen more, më drejt që jo hongshin para bote. Tash, shkojnë zgjedhje ha dreqi, edhe nacionale, edhe komunale i bojnë për i herë, llugë bëhet rrima atje kekus, as një pikë se prodhon, popullin mjerim, çmimet në rrët somës, o i një mërë në men, mërë, ej! Jo, ju kam menër, po këta që ju votojnë, ta kanë faj, që se kanë ngu bacinur që vallahi, qka ju kum thonë ju ka dalë. Po të këqi për të këqi leri që ata o pas, që jo po që ti edhe ma të këqi tash jo. E zoti boftë rahmet. Kush e ka besu në thësha ku të kryet lufta kanë më dasht nër veti shqiptarët. Kena me përparue, kanë me qeveris mirë, po qëfar qeverisnit hamamit që pasha 20 kanë vjedh e kanë sakatu këtë vend. I këqyri vëlla, këta që i kum lonë këty, unë që 35 vjetë në Suedi, ty bes mujtë të më bo milioner kur? Këta, milionera mrena natë, shpin kugla, më e sjell. Po shpi mos flasëm, e të një sa prurën, të sa dreqin e sa por, po që po i vynë be drejt, që ju hongshin, pa dëni me morë me vetin varra, milion me t'hjek këtë popull, kuku shakan vjedh, kuku nona jam, se dini ju. Tash janë në zgjedhjet komunale, kjo Ramizi heqë më apet, apet po dënë, me ka kryetar, se ja ka amel, he, kuku për juve. Qfarë me shkan, ja qesin votën. Po e keni po, e, 5 milion sheshi, veç para menoni, 5 milion një shesh, shesh me ecë. Për ku, po di sojnë 5 milion. Hajde ka shti 6 milion, 1 milion të, 4 milion kërk në gjep. Hej, kuku për juve. Jo, për më tranut valloj. I që gjumër e tyre se këta jenë dashurur në pare, këta pasha zotën. Ta këqyri krejt dy janë mi morë. Mu, unë për veti, ju më habit. O pasha zotit, s'kësha mujt me vjedhë që ashtë. Më kisha gjëra bre, i po fukaret e shkrete. U po jekun më njerëzit, po ju keni faj, ju po ja qiti votën. Që tash dalë një mashtrojnë apet. Po i që bërë tyre, heqë se pasha zotën, asë një se kësha votu, asë një parti. Hiq bre, hiq. Parti, parti. Çfarë partia këta veç partinë e mbajnë kështu e rrehin si komunë, se këta këtë një vend e ki. Që aty hanë tonë, shkëllëp, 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 shkëllëp. Nga në marë bacinu, së marova të fol, vallahi, që ja vështit në trun, nuk mund ja vështit në trun njëri. Ja besoni zot, vallahi, kur po dalë për dreras, gërdin me ta qu, gërdin. Koku, koku, sa ploni, sa gazepi, sa gropa, sa bërlogi, ojë, veç të shkam në hava, e thot mirë, po çfarë hava më, po çfarë po të vinë shesh e vëlla? Kush me dalë më shëtit ta? Cilën shesh? Çfarë po të vinë gjitha e shesh? 5 milion, 5 milion s'ka kushtuaj, hamamin tam 1 milion 4 në gjep. Po pse me investu në shesh? Çka? Ata tri tiket, ndonin ka shku për jashtë krejt, a don a për qenën ta cak e keni marua? S'ko, do pleqen me, do edhe pak dalit tonë. Ku ne keni marua shesh? Qa po të vinë sheshi? Rrugë do të me i dis, gropat me kalicë, mos po pas pos hiq, aty me kalicë kisha marrë, isha që dy veti, kisha mshelë të gropën e pasalt, aty që po vinë kjerët, bam, pa, rrugët e qytetit, pastrimin e qytetit, mi gjelbru, gjelbrim qytet, e, investime, fabrika me qelë, mos me dalë të rritë me shku për jashtë, jashtë drenosi, që të jenë se në sheshi. Po që dhefsha sheshin, që më të vinë sheshi? Ku, mo tranu, mo tranu, pasha zotën, unë jam mësu me po mirë. S'e di, o vlla ata për men punojnë. Ata s'qesin budall, as në kry t'komunës, as në kry t'shtetit, as deputet nuk votojnë budall ata. Ata qesin njerëz të mençëm, edhe s'guxon me vjedh ti ku, ku të shkojsh aty tëra, se t'zonë menjëherë. Këtu krejt hajna. Shkllop cilin të që shkllop me bum, e bum, e bum, o marova bre të piskot, e me kongë pasha zotin, i kom hongër kesh 100 herë, se tash ju kanë me lënë këtyne me bo me i keshti me tho hajnë e kështu e këne me jau qitë zezët, këta ju kanë me në, të të njekun e din, po mu s'më ha palla për të vëllaj, pes pare si ja pjesë, di që jenë gjallë, hajna janë, rreth somës, e jo mos i votoni mu këta, që si havë, nga një basinurë, Nga në basinur. Leni jo llagë PDK, që PDK, ja, a PDK për ja qesëm, se a PDK, po s'janë ta PDK, heq, ma PDK ja mon, edhe Dritan Ajazi, se tonë këta. Llagë PDK-s, ta e kanë flisë edhe llagën e PDK-s. Ta veç me qatë llagën ma, ne jem PDK që të në votën që t'hinë, me levizje, me çka dush i ki. Kry, kry ki që atje. Po që rrajnë, ju kallëzoj drejt. Që si ha, hajde mas basit nur, e kam fjalën për Drenas, se për nacionale, s'më intereson, më kanë bo ftyra të me rusë, ti s'dua me i pa. Komunale, doshi mos më mlo më shpërngul për kësaj komune me letra, me dokumenta, me krejt, votoni Dritan Ajazin e provoni. Edhe mos e etiketoni njerin ja Dritan Ajazi, mbiemnin Ajazi. Sen s'e ka pas kjo Ajazin atje. Sen s'ka lidhe kjo, kusheri, i sa kusheri ti kam unë, do vynë, do s'vynë, do... Jo, s'jam, unë s'jam asi. Babë s'e ka pas kjo, Lutfin, as sen, as migjë, kusheri. E që aty po mënoni, veç mi janë gjitë jo, Drejtori tjetërkun hiç kërkun se vallahi edhe punëtor, edhe PDK është, edhe i shkollum, edhe i meçëm, edhe i drejt, edhe ja kthen mara Drenas. Ky s'quhet me maru shesh aty 5 milion, po. Ka tjera punë mu kry, ka tjera investime. Do të mi marrë investitorët, mi pru aty me njerëzit, me ndërtu aty investitor, me punësu njerëzit. E jo, Na keni lodhë, me këta fara miza, me këta fara, pasha një zot marre po më vjen. Marre po më vjen. Hej, kuku për juve. Mledhe me atë bosi se valloj, jo aty në veç ja thenin rrojt, edhe aty çka thojnë po çka dëshmi, ah, bo dalje këta, apet me votun. Ja thenin rrojt, e vetë vetës ja ka një dertin. Vetë vetës, ja thani ka qipin. Kaloni mirë.